Choca na via de heavy tank. Cua. Já. Vesti rocha. Nioscoi. Prema. Ja puta pe brek. Po je pošto. O, prboli ti je. Ja. Se njën të i morej. Da drüben, Speer. La gran... Mësuar far heavy tank, e veç kallë të në kosh. Qërë një një snajperis të ty? Dhe, së shumë në një. Ku duhet tash mi këqyri sta së ka vinë, breja? A ta morem që të cë? Në shpejnë në ndërur. E të pitrë tek në ty. I qajt i që kjo me mu që është. Ku jeni tja u ha ftyrushken? Që? Ka qohë me incizua jo? Po. Ani pëse bo në incizua? Mira. Këtu jena në PlayStation për juve që se dini. Jëm të lujt në PlayStation, jëm të lujt në Xbox. Edhe është test i videos. Apo në dit, aspo në dit. Që fire të titullit? O pet për Battlefield do shumë azor me lujt që shtu se... Po. Nuk pëndi mirë zonin une, se këtu në djetë në loj, ku mundi mirë. Që ku hi une këtu në këto gushtica, parë zote. Na mje. Amjons. Qa bune e mirë. Frenç mafja. E kësha këthuj këtu tenken për të nga thojnë këta shumë më shoferi mirë, adin. Adi, rikëtën. Për që kur më qojnë në hava qëta. E, ka tje. Që artilleria e? Artilleria, ne. Bi artilleria një unë. Që mbi artilleria? Ku se kapi mirë? Artilleria. I dërë. E qajten, e qava une po, që atë ungojt, që a bumër vlo kështu, a gjall kjo, qërja këta e, ushtre, që a bumër vlo kështu kjo, a peshe e, ne mund të ambyt, u gliqirat mëre, hajte këqyre njerëve të lujt, të livrit, që t'i pesho, e qita në syret atë në dritare, A, i që mu internet, jo kanë në të në bas. Jo, ma. Diqka nuk o mirë që të server. Bash. Glisja po po. Mister Shtatja hejta njeri. O, kam njek dikush. Përçkojnë desat në bushet energjia. Kë desat në repertiratet. Klargohëm dika. Duhet më largohë dika. Cenjën të e... Najna të e marë, cenjën. Krejt bazat jena... O, e murën këta cenjën. Ka është mërë njeri. Po është në është. Ha, që. Gabove që doli, ej. A, në tankë mërë jonë? Njoni, gaboj që dulli. A. Në marëm i pozicion që të bukurë në cë, se që tash veç bojnë respawn edhe mundën me më qaqë të. Qa poshtë. Qa e më shef atë e marë gjallë? Masë më shef. Mërë pisë. Pisë i pisam.
Dikush kam. Hajde ti. E shkatrova që spy. We have lost objective Edward. Por ju ne po marrim ti mund. Dikush kam gjunë ton kohën, po tash ena e zbulojm piri kvertit kështu. Pa e edhe kjo veç edhe një herë mundet me na gjujt. Veç edhe një herë mundet me na gjujt. Një lën dur. O, ju më unë lën dur. Headshoti! Headshot me tank ja vona. O, për qa. Ku dhe ozja që me batë. Ku më gjujt e mu një herë burë një herë. Jo, të bori peta. O, të e kiktona, të dreja, hade. Ku? E shte ura, e shte. A, është e vje ty, a? Një vje tank. O! O, a glimtja? Stubi. I qo stuba? E markira... Oooo! Ta markira ta tenki. Po, të shon i djaj, njën që një djaj. Shkoj, TNT Turki. Që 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 që? Të e Turki. Gjoka, kuj e ka... Kuj e ka dën... Kuj e ka dën... Flame Trooper ke. Dhe marim që të bëjnë shpejt. Dhe të shpejt. Charlin të hubim. O, që e heavy, heavy, heavy. O, këtu ona. Ta është dhe më botë që ty me heavy. Gjashtu, bravo! Bravo! Që ki qa? Ti ha, ku pa tjerë. Bravo. Që të cënjën të i marë pëtej. Ta marë në dëhin. Ti la, sa ullë kjo baba. E ki e rëtë gani në ki pëtej. Qëri. Ti ndër ura i pës. Që që të unë gjitëm. Huuu. Jënë të më gjujtë për i ta në onë në bërë. Do. O, valla, mu isha me pësu tash pa... Ja. Artilleria, artilleri. O, a. Skodrët, dora e parë ke 19-1. Veç dora e parë ke që. A është artilleria që të të cëja jo? Gjithë. Uqë shëko me jetë njëjë. Granata kënë që frate të tëpë. Gjehen, gjehen. Që njoni shkoj këtona. We have taken objective Charlie. Juj bom juj! U, mi dojt i qaj me flaka. O, jem ka shani këtës. Ardar! I ar! O, të një. Hadë të e jashtë ty. Ska shan, hadë të përvi. Ska shan një me dek shumë burë. Që një artilleri? Eja, eja. U po erva. Shkoj. Shkoj që ajo bom kjes. Jo, e jo t'ja e jam ja. Jo, e jo t'ja. Jo, e jam ja heki. Prime ha? Po valo. Hade. U shkoj ma t'ja. Në të. A besën se une ljojnë e Battlefieldit së një... Ku ku të mbriqim? Ku mbas? Kape? O, ku shë mbriqim? Mbas! Poshtë, i kinë që aty ku je, poshtë, në rrurë. O, mo! O! Ne, të shë. Qa ashtu? Ma ka pu shkatu shto. Oh, ku e pas ka qit bombe në...
Ku tenka? Nuk ka shoh. Destroy. Jo tash bivat metra. Bivat. Ooo. Ka shej. Jo. Jo. Ah, ajo shpejt tona. Ku tona? Po shtra fundi me sniper. Te te cëhi. Te. Po. A dhe na e shpia me dhe një, në bëj ullë në kartë të sënë. Të dhe një vëdë më tonë, kartë të. A, ka i, saj. A, mbi. Ti me dhe ullë, kërë. We have lost objective Charlie. Disable. O, po, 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 po. Fëj. Qa këtë që spendi lojën e këta zonën e lojën e zbur, këtë pak i pendi vërën. A i spendi na? We have taken objective Charlie. Vesh kjo qika ku këtër... Unë e pendi vetën. U më foli. Vazhdo me njerët e eja. We have taken objective Freddy. Po, sentri! Heka që të headshot! Ja, ja! Mere sentri, mere sentri ti, bravo! Zdip se se ka he... se ka mor aji! Jo, deshta me marrë dhe bëjt ashtë! Ja, vajt e një unë për e filmë! A ju kryp ti ma! Manë se një! Para me do, a din kur jetë tu ik në pas qoshëve, me bo me dal një me një kështu me sentri, kur del për para. Ti cowboy e zhëmora, po e ta. Që shi kom dal. O, ne, do mbas, në gjithi me bom. Qem pa i shkoj. Ka është, mëre? E heka, mëre kopil. Qa tje ku jetë ta shumë të majtë, qa të farbalë do me thonë. Po veç do të shku të rejtje. Në të shku, na, na. U, me këtë. Ku prikojt mëre? Na, tja pa me dikë, na tja pa me dikë. Të ku e që të jo? Miro, miro. Nuk të qa ka botë. Po shkoj që tje. Jetë. Ja, ka jetë trenin vonë burë këne. Ah. Njonit... Ku di nga unë që të me ty? O! Na, na! Rruj, rruj! Na! Njonit deshti me mgull cike... Shkoj! Unë e livrita që shlaj ka lën nga të me e! Që kua mëra njeri? Kua mëra? We have lost objective butter. A mi da? Bo, hëtë të cëjshme. Korsika. Që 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 që? Aaaa, poshtë! Ti ka që? Poshtë i ti bashkë në zavit! Po... Në gull një? Në ki pështu ti në centri! Tu borë i spawn në zekran e frira! Ku deshte me ikë? Edhe ti! Shkës, e mbytu! Bas! O, dhe njës të! E, dhe ti! Një e kene për... O, a, me e ti bom! O, të në një një me rocket gun o të më gjujtë burë. Bra! E, ngullet ajte është. O! Fitum! Fitum, pra, kur të vim na... 52 kilë, tha me njerë, kur...